Armendi s'e ka problem. Hamdi Namani apo Mevlan Adili? Namani. Hajde, Namani apo e, Taipi? Taipi. Taipi apo Boshnjaku? Taipi. Taipi apo Bilali? Taipi. Taipi apo Thaçi tjetër? Thaçi. Astriti. Astriti. Thaçi apo e, Kolaj? Astriti. E, Thaçi apo e, Sadiku? Astriti. Edhe Thaçi apo e, Ramani, nuk e di a përmena. Roberti. Astriti, vazhdojna me Astriti. Astriti, na. E, Thaçi apo Fatlum Pireva, po më vëjmë me të pytë kështu. Lloj, pa krejt bën, veç pa Fatlumin s'bën. Pa krejt neve bën. E tash më ta po me pyetje. Veç kush me mëson bre Armend? Kën? Kën e ka këshilltar? Ai vallai tash. A bëhet mi ndrru këshilltar pak bre? Nashta i ndrrojnë pak. Po thua? Po, nashta kanë mi ndrru pak. Kanë ndru prof. A? Kanë ndru prof, e kanë marrë drejtorin e ri sportiv. Nëse ai tash. Këshilltar, se din ti këta zhargonin sportiv që ai këshilltar. A ka këshilltar, a ka këshilltar në kryetar të klubeve kosovare, kanë këshilltar? Me letra jo.